Prandaj dhe përgjithsisht të gjitha pasportet që vijnë ndodhin nëpërmjet linqesh që dërgohen. Në më të shumicën e rasteve. Problemi që kemi ne për shumë Shqipëri dhe që has shumë me personazhet publik, është që klikojnë çdo link që ju vjen në telefon. Dhe ky pastaj nuk është më dekryptim. Jo, nuk quhet më dekryptim. Halli im është gjithmonë. Duhet të bëj një trajnim i ndërruar. Përderisa numri im e kanë shumë persona, halli është gjithmonë, kështu që nëse personazhe publik, skeça po. Shi, do klikojnë çdo lloj gjëje. Po ti klikon çdo lloj gjëje që vjen apo edhe të kampanja dyre që klikon edhe në çështë. Jo. E kam fjalën, njeriu nuk do të klikojë asnjëherë një gjë, sidomos nëse është sadopak 1% e dyshimt. Edhe nëse klikojmë, të paktën mos vendosin të dhëna. Ja e klikova. Se problemi është se ky është kjo... rasti im që kolegu ma përmend, do të thënë klikova dhe ore nuk ka 2 ditë këtu mohabet. Unë s'kam një presion fare. Ndalova në kohë. Kështë që ti që po më dëgjon. Do të thënë edhe po e klikove, rëndësikat mos ja bësh të dhëna. Se ndonjëherë kemi friksuar edhe me klikim, kemi autorizuar diçka kështu përbashkë. Kjo quhet phishing. Nëse ti klikon dhe ty të hapet një faqe e njëjtë me Instagram dhe ti vendos të dhënat, ato dhëna i shkojnë me email atij që t'ka dërguar link. Atij. Mirë është që ne mos klikojmë.